Një grup biznesesh të vogla dhe të mesme kanë protestuar para bashkisë së Tiranës për rritjen e taksës për ata që zën hapësirat publike. Sipas tyre, kjo taksë është 10 fishuar në krahasim me një vit më parë. Kam 135 metër katror. Deri dje un paguaj 202.500 në muaj. Tani do paguaj 2.025.000. Flasim me të vjetra. Dhe i bie në gjithë vitin 24.300.000 ose 2.430.000 të reja. Por kësaj proteste nuk i munguan as përfaqësuesit e Partisë Demokratike. Në këto plane dallohet Sajmir Zylfo, shoferi Florence Hoxhës, ish drejtori të policisë bashkiake të Tiranës, i cili njihet për njëri i afërt i kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha. Pavarësisht se u njoftua si një proteste bizneseve, të pranishëm ishin edhe përfaqësues të Partisë Demokratike si Besian Pesha, i cili ka punuar si drejtori i Agjencisë Kombëtare të Burimeve Natyrore gjatë qeverisjes së Partisë Demokratike. Ndërkohë, të kontaktuar nga Report TV, Bashkia e Tiranës tha se kjo taksë është rritur me vendim të këshillit pasi shumë biznese zinin hapësira të mëdha publike dhe paguanin shumë pak. Sipas bashkisë, rritja e taksës do detyrojë bizneset të lirojnë një pjesë të këtyre hapësirave që më pas t'i kthejnë qytetarëve dhe jo të jenë lokale.